Zotë një gashe, pam një vendim të fundit të Ministrisë Arsimit, me që raste edhe ka bërë plëcim ndryshimin e kalendarit për vitin shkolor, që nuk kupton edhe vazhdimin pra e gjyzetorit, zgjatjen e gjyzetorit të mësimi, gjithashtu edhe kompenzimin e orve. Se keni parë këtë? Faleminderit edhe për ftesën, po tani duke arë këtu në studion e juaj, ndërsa isha duke përshuar e pash që kishte dalë edhe publik vendimi i ministres do të thotë për zavendësimin e orëve të humbura gjatë greves. Mirë, po një vendim i tillë për ne sindikalistët është i papranueshëm për arsye se për një gjatë të tillë është dashur ministrja paraprakisht të konsultohet dhe të arrijë një marrëveshje bashkë me zbashkun për kompenzimin e këtyre orëve të humbra. Por në këtë qasje është dashur të involvohet edhe këshilli i prindve, sepse u mohohet një drejt elementare e fëmijëve, sepse java është 5 ditëshe sipas ligjeve të arsimit përvojtor në Kosovë dhe këtu u mohohet një drejt e fëmijëve. Pra zoti Gashi, në zbashk nuk jeni pyetur prej Ministrisë së Arsimit për këtë çështje që duhet orët kompenzohen, sepse e dim qendrimin e drejtanishëm të zbashku që janë kundër kësaj, ngjashëm edhe të këshillit të prindërve që janë deklaruar që nuk do të pranojnë që të kompenzohen orët e humbura gjatë greves. Absolutisht nuk kemi konsultuar fare, vetëm se kur e pam që e bëri publike Ministrja e Arsimit zonja Nagov se do të thotë një vendim të tillë për zavendësimin e orëve të humbura gjatë greves. A do ta zbatoni këtë vendim me që ministra në fund njoftimit thotë se njëti do të inspektohet edhe për inspektoriatit të arsimit? Si pas kontratës kolektive që e kemi të nëshuar në mes të zbashkut dhe Ministrisë Arsimit, nuk parashihet zavendësimi i orëve vetëm atëherë kur arrijet një marrëveshje mes të dy palëve që e kemi nëshuar këtë kontratë në mes të zbashkut dhe Ministrisë. Mirë po, derisa nuk është konsultuar fare Ministrja Nagovci në këtë rast me zbashkun, atëherë orët nuk do të zavendësohen. A jeni të gatshëm ju si zbashk të kompenzoni këto orë të humbura, dim pra që ka pasur edhe pandemi?